Rritja e rrogave dhe pensioneve pritet të hyjë në fuqi në datën 15 korrik. Kjo është konfirmuar prej kryeministrit Sali Berisha, i cili ka siguruar qytetarët se do të mbaj premtimin të bëra gjatë fushatës elektorale për rritjen e rrogave dhe pensioneve. Në një postim në faqen zyrtare në Facebook, Berisha shkruan: "Të dashur miq, rrogat dhe pensione do të rriten, ne mbajmë premtimet." Reagimi i kryeministrit në detyrë ka ardhur pas publikimit të lajmit në media se rritja e rrogave e parashikuar për të hyrë në fuqi në një korrik është anulluar. Berisha në këtë mënyrë siguron se do të mbaj premtimin edhe pse nuk do të jetë më në krye të qeverisë në 4 vitet e ardhshme. Qeveria miratoi në parim 10 ditë para zhvillimit të zgjedhjeve parlamentare të 23 qershorit rritjen e pagave dhe pensioneve, e cila do të hynte në fuqi pas zgjedhjeve. Menjëherë pas deklaratës së kreut të qeverisë ka reaguar edhe Ministria e Financave, e cila ka sqaruar se rritja e pagave dhe pensioneve do të realizohet si që është parashikuar në ligjin e bugjetit. Si pas Ministrisë e Financave, vendimi do të hyjë në fuqi në datën 15 korrik, pavarësisht lajmit të mirë për bugjetorët dhe pensionistët, rritja me 2-5% për llogaritet që të ketë një efekt prej 2.5 miliard lekësh në bugjetin e shtetit. Si pas projekt vendimit, rritja logarite duke nisur nga 2-5% si pas kategorive ku për nivelin e lartë të drejtuesve të shtetit nuk do të ketë shtesa, kurse përfitimin më të madh do të kenë punojësit me pagën më të ullët. Si pas regullit bugjetor dhe ligjeve në fuqi, rritja e pagave dhe pensioneve duhet të ndodhë pavarësisht vullnetit politik apo pa mundësis financiare të qeverisë për të balancuar në këtë mënyrë nivelin e inflacionit. Pra indeksi që mesatarisht është rreth 2.5%. Në rang vendi numërohen rreth 90.000 buxhetorë, pra punonjës në shtet, dhe rreth 550.000 pensionistë.